Problemi i skandaleve të shitjeve të shumëfishte të banesave, ku janë përfshirë ndërtues të ndryshëm dhe spekulantë në Durrës dhe qytetet e tjera të vendit, është kthyer një fenomen shqetësues që shkakton problematika të rënda sociale çdo ditë. Avokati Krener Bardhi thekson se këto raste dëmtojnë njëkohësisht edhe imazhin e qytetit dhe frikësojnë blerësit potencial. Jemi ndëni të këti fenomeni, po sa mashtrues pra, me vlerë penale, po dhe aq civile, ku individ të caktuar kanë shitur më shumë se një herë apartamentet e tyre. Pra, flasim për supermarketet të cilat kanë dëmtuar imazhin e qytetit dhe kanë frikësuar blerësit potencial. Ky lloj fenomeni ka dy anë negative. Pra, le të themi vlerën penale, në cilën kanë kryer veprën penale të mashtrimit, duke shitur më shumë se një herë një apartament, por dhe vlerën civile, ku kanë dëmtuar blerësit potencial të apartamenteve. Impakti social për këtë lloj biznesi spekulativ dhe të ndyrë është i madh. Impakti social në këtë veprim, pra negativ i shitjes më shumë se një herë, ka të bëjë sepse friksohen blerësit potencial, të cilët janë kryesisht nga vendet e rajonit, Maqedoni dhe Kosovë, të cilët në momentin që marrin informacion se një apartament ose ekziston ky fenomen, friksohen dhe në këtë mënyrë bënë që supermarketet serioze të jenë të rrezikuara nga disa individ të cilët janë të papërgjegjshëm. Dirsa 10 migrantëve të ndeshëm që duan të blejnë një hyrje në vendlindje, është shumëzuar me zero prej mashtrimeve. Kur kthehen, ata gjejnë shtëpitë e tyre me pronar të ri. Lidhur me këtë fenomen dhe zvarritjet e shumë të gjyqësore të zgjatura, ka ndodhur që kanë shuar deri në vetë gjyqësi. Për këtë gjë janë ngritur padi në gjykata dhe normalisht dihet që ka një zvarritje të këtyre problematikave, sepse, siç e thash edhe në fillim, kemi të bëjmë me padi me kallëzim për vepër penale, po dhe me padi civile për kthim shume dhe shpërblim dëmi. Po zotit e këtyre çështjeve, a çon në konflikte më të rënda deri në ndeshje për vetgjysi? Sigurisht që zvarritja e konflikteve çon në vetgjysi, sepse individet jo gjithmonë janë të informuar juridikisht për problemin që ka ndodhur. Ata, le të themi, duke qenë se ekziston kanuni, ata shpeshherë dëshirojnë dhe kanë tendencën ta zgjidhin në mënyrë kanunore. Pra, duke arritur deri në konflikte, në vrasje, në agravime të situatës në mënyrë të pashmangshme dhe të pakthyeshme. Lidhur me këtë fenomen problematik, televizioni Adrenet ka dhënë disa kronika dhe do të ndjek në vijimësi shqetësimin qytetar të rënies së shumë shtetasve, viktima të këtyre mashtrimeve.